Natyra është treguar bujare me fshatin Madhesh në bashkin Mat. Ka një peisazh mbreslënës e resurse të pasura, por nuk ka patur kur vëmendjen e qeverive për investime. Ky fshat sot është haruar, në të nuk banon askush, ndërsa prej 20 vitesh nuk furnizohet me energji elektrike, edhe pse ndodhet vetëm 1 km larg hecit të Shkopetit. Fare, nuk ka dhjetë 20 vjet, s'ka fare. Nuk ka si janë po tele, janë po komplet. Kushtet e jetesës kanë qenë shumë të vështira. Ura ekzistuese rrezikon jetën atyre që duhet të kalojnë në të. Banorët e fshatrave përreth thonë se interesi turistëve për Madheshin është i lartë, por nuk mund ta vizitojnë për shkak të urës. Edhe kanë ndek njerëz duke urë, kanë ndek. Ora disa vjeç. Para 10 ditë ka gjetë një turist shek. U godoi një fenjani ka ra këtu, ai ti kanë gjetë që ke fusha, ai kanë marrë me varr, e kemi nxjerr atje më tan.